Në nënshkrimi i bashkëpunimit mes qeverisë dhe firmës kineze Chinese Exim Bank për ndërtimin e rrugës e Arbrit vitin e ardhshëm, ka prodhuar replika në distancë mes kryeministrit Rama dhe kreu të opozitës Lulzim Basha përmes rrjeteve sociale. Kryeministri ka shkruar në Facebook se është nënshkruar memorandumi i bashkëpunimit me firmën kineze për të hapur një sër kantieresh me projekte në vend, ku si projekti i parë është rruga e Arbrit. Kjo ka sjellë reagimin e liderit të opozitës në Facebook, i cili shkruan se projekti për këtë aks të rëndësishëm rrugor është firmosur 3 vite më parë. Projekti strategjik i rrugës së Arbrit që nisi para 3 vjetësh, u ndal me ardhjën e kësaj qeverie si shumë projekte të tjera të rëndësishme. Në vend që të kërkojnë diës për këtë vendim të pajustifikueshëm, tani rreken ta shesin sapunin për djath. Përmes Twitterit Rama ka replikuar: "Rruga e Arbrit ishte gati, po, si gjithë gropat e tjera të borxheve zinxhir në qafën e shqiptarëve. Tani po, është gati me një formulë të re partneriteti, që do të promovohet nga kryeministri kinez në samitin e Beogradit." Si një financim inovativ. Një tjetër kundërpërgjigje vjen nga Basha. Rruga Arbrit ka nisur prej vitesh, por njësoj si bulevardi dhe lumi i Tiranës, njësoj si autostrada Elbasan-Tiranë dhe si dhjetra vepra të tjera publike, është bllokuar, vonuar dhe zvarritur nga njeriu që nuk i duron dot vepra të mëdha. Kryeministri i cili ndodhet në kryeqytetin serb në samitin ndërkombëtar Kin-Ballkan ka përvijuar replikat. Ku i dëgjon të tregojnë ende për rradhat për të cilat humbën pushtetin? E kupton tamam se nga çka tran me boj shpëtoi ky vend në 23 qershor.